Shumë emisioni bukure, da. Ne kështë është. Ta bëjmë çik të shëmtuar, flasim pak me patronazhistin. Po. Ja, sigurt ta dija. Po ti hedhin çik syt keq për emisionin. O zoti patronazhist. O me loma, ku jeni me loma? E që ja. Gëzor vitin e ri. A, ma, borë. Shnete pare. Edhe u andarsofshi, sa mu shpejt në pëse. Po që thua se kaloj një javë, burë, keni javë gëzor. Ka që vjetë e loma që kene folë bashkë, që më dhe me andarsofshin. Kaloj një vit. Po në javë ka për nëjse. O me si ju kam. Mirë fajnë njëri, si këtë qenje. Si e ka lutë për vitri, a pitë në qika, jo, a kërcita. Po ja, ma, normalitet ishte për ne. Si normalitet e loma ishte fest e loma. Po për ne të thjeshtit ishte normale. Keni faj, vete keni faj, njësë keni faj, se u kam thonë, hajtë një t'ju boj njërës, pa jo që jo, jo. Se rë qa bërët jo, si e kalovesh. Qëm njës, në datë 31, filloj, brusë, brusë, si ku ka më mire. Arre shpinje për Sali Berishin. Kjo është pa, marësia është pa. I kuta direkt një dy gjelatetit aty për kurbonin. Që dhërë qefi moth. Po qa bot Masanej? Masanej, tu riepa të gjelat, tu kërsi, ho, ho, tu pini, qik. Masanej, darka ishte spektakl, spektakl e lomë. Pa për në tregozëm, na i ku truri. Ka pult në televizore qoj nga Top Channel, Taulanti, humor. A, kjo për të gëmbire. E qoj që Kakljani. Që të shifshë aty, i modhi që mort nga dit tona, e si dhe mos nga dit tuja. Pa, pa, lunte me atë panjore. Si ka gjithë gjitha ato panjoftit, ato që kishin e të, ato që kishin shnu aty e ta. Pa, e loja, dirë që brez, pa, një kërë. Ingelim dy, po nese. Gjitha i e loma, është që qutaj, talent, është talent. Pa, ja ka dhe në vetë tekstin a jo, burë pas kamë që. Ishte drejt, e loma, kurja dhe, kurja dhe. E, ja ka dhe në para se të fillon. Që la fasë me bretkosët e lëmë. Po, jo, ashtu e ka dhëna e ka stile, si ja dhe Ermal Mamaqi të atërë, malmën? E ishte të njëtër gjojë, e... Pasaj ti, zoti patronazhist, për diri sa i psikologjisë ka njerëzit, po Benin Ameti, mëse se ka psikologjisët, e, apës? Po, mës ta kishte psikologjisë a i, Benin Ameti, së ta kishte morë rëtina, e psikologjisë i tha do të hashta. Se e manë menë ka opinioni që i tha, po të kisha që në gjykatë, së ta në të nërëshë dhe ishin gjona. Fërdiku, Beni! Mi, mi. Se përmërën telefon. Ha, kush pët me, shefi? I se konë se në të folë me këtanë të në televizor, të morë më vonë, pa hikë të shi. Ha, shpejt, shpejt, ha, s'kemi ko asë. Ha, që pëthoshit, që pëthoshit? Jo, të vitiri ishte. Vitiri, po spektakl e qoj që prap ka topi. Ha. Lagi jeri me. Kishe qef, bote humor. Qeshe, e? Onë e humorist, onë e kryetar bashkijet, gjithë e ka. O, i s'jota, e. Po, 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 kishin morë dhe të kryetarën e bashkijet s'kolonjës, jo ty? A i ka qenë, a i ka profesion. Erë njësaj, a i ka profesion, s'ka problem, sa i është po, betë të. Bashkë me Taulantin, me këtë. Ore, Lali Iri, oj papama, e papama është, o lëma. Pse? E shef ke topi të u bo humor, masani e shef ke sheshi të u matjelin gjusëmore. Po, por nërë. Tu folë gjonët bukra, gjusëmore, gjusëmore, po ikte si pa kuptu, u dukshin dhe 50 minuta, lëma. Që folë tjere? Pa rëshkiste, edhe kash. Unë për vitëri kaloj gjithmonë bukur, po si këtë vitëri që nga të gjitha qoqë e televizorin ishin këta babalar të komit që jam moshat liga, nuk kam kalu në herë vitëri këshune. E hajshë së floqin e hajshë me qeve. Pa, të rëshkis të ke fyti, e? Po që fërti e që fërti, po se tu pa ato humor, tu qesh, tu harë një gjadzik një së floqin. Po, po në datë një? Pasaj, ava... Ritrasmetime e të modin pretë! Po, edhe ritrasmetim, edhe në ke klan plusit. Oje, une e kam shkarkuar, edhe e shof dit për dit. Të drejt ke, nuk abe i do televizori atit. Që fërë, që fërë. Nese, nese, vazhdo, vazhdo, vazhdo. Pas ka gjo, se ishte tjetër një jam mylla këti. Ava, shpjellim video burë, ta si pjellon punë të të kështë. Po, na interferon këtu të të... Ajde, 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 gjusa apo e kemi ne për gjusin këtu. Ja, ka ai ai. Ose kemi ne mo këtu. Jo, jo. Na kanë vënë ne një. Ja, për gjusin ti vej un, mos keni për pesë. Hajde, hajde. Hajde, çoft viti marsh ne te parë inshallah. Inshallah po ju miratojmë vek sportin e lëma. Lëm goja, lëm goja. Ore, ça për gjusin themu nevi transmetim live. E në mund jo këtë vend në njoni për gjusin. Tashi ta kam ne rubriko, Ola? Jo. S'du.